Qeveria ka përfunduar projekt buxhetin 2015 i cili pritet të kalojë së shpejti në qeveri. Ky buxhet do të jetë më i madh se viti i kaluar dhe ka vlerën e 470 miliard lekëve, një ndër pikat kryesore të cilës do t'i kushtohet vëmendje vitin e ardhshëm, por njëkohësisht edhe një prej kërkesave të FMNOs është ulja e nivelit të borxhit publik. Aktualisht borxhi publik në Shqipëri është mbi 71% dhe synohet ulja e tij deri në 65.5%. Ndërkohë, për të arritur këtë gjë në projekt buxhet parashikohet ulje konsiderueshme e shpenzimeve. Deficiti buxhetor gjithashtu parashikohet që të ulet nga 6.4% e prodhimit kombëtar që është këtë vit në 4% vitin e ardhshëm. Në draftin e projekt buxhetit parashikohet rritje të ardhurave me 43 miliard lek më shumë, duke luftuar evazionin dhe korrupsionin në sektor të ndryshëm. Ndërkohë, në vëmendjen e këtij buxheti gjatë këtij viti do të jenë sektorët e shëndetësisë, arsimit, energjisë dhe bujqësisë. Rritja ekonomike për vitin e ardhshëm parashikohet të jetë mbi 3% dhe në bazë të projeksioneve deri në vitin 2017, ekonomia jon pritet që të kapë shifrën e 4.5%. Pas miratimit nga qeveria, projekt buxheti 2015 do të kalojë më pas në komisione ku do të diskutohet për disa javë me radhë. Në fund të dhjetorit, projekt buxheti 2015 pritet që të marrë votën edhe në parlament.